Për të folur pikërisht mbi zgjedhjet e 14 majit, për të folur për kandidatët për Tiranën, por jo vetëm, kam në studio gazetarin Ardit Hoxha. Ardit, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, Ilir. Doja që të na shpjegoje edhe grafikisht se cilët janë kandidatët për Tiranën, por gjithashtu edhe të disa prej qyteteve të Shqipërisë. Folëm pak më parë, janë figura të njohura për sa i përket propozimeve të Partisë Demokratike. Po, disa prej tyre, në fakt, janë figura të njohura në nivel kombëtar, disa ndërsa pjesa tjetër të njohur vetëm në rrethet e tyre lokale dhe në bashkitë ku do të garojnë. Por para se të shkojmë në zgjedhjet e 14 maj dhe në garën ku opozita këtë herë do të përballet me Partinë Socialiste për dallim nga ajo që ndodhi në zgjedhjet e 2019-s ku nga opozita pati o bojkot dhe në shumë bashki pati kandidat vetëm nga ana Partisë Socialiste, do të ndalemi tek procesi i primareve apo ndryshe zgjedhjet brenda Partisë Demokratike për të përzgjedhur kandidatët të cilët më do të përballen me majorancën. Deri më datën 6 nëntor, është afati i fundit ku të gjithë kandidatët të cilët duan të garojnë, do duhet të dorëzojnë aplikimin dhe formularet e tyre pranë selisë Partisë Demokratike ose në çdo seli të Partisë Demokratike në rrethe. Nga data 6 nëntor deri më 30 nëntor është koha që jepet në dispozicion Partisë Demokratike, kryesisë dhe Këshillit Kombëtar për të filtruar të gjithë kandidaturat nëse plotësojnë kriteret apo nëse ka le themi problematika për të evituar çdo lloj pakënaqësie që mund të krijohet. Dhe nga data 13 nëntor deri në datën 14 nëntor është koha e parashikuar në vendimin e kryesisë së Partisë Demokratike të certifikuar më pas nga Këshilli Kombëtar si koha fushatës, pra të gjithë kandidatët, të cilët në fakt de facto ata që kanë dorëzuar formularet e kanë nisur fushatën, por 13 nëntori, 13 është koha e parashikuar që për të bërë fushatë për të kërkuar votën demokratëve dhe në datën 14 demokratë dhe jo vetëm, simpatizantët e Partisë Demokratike do të mund të votojnë. Të ndalemi të kandidatët, kemi të bëjmë me dy figura politike në fakt, e gjithashtu mjeku Ali Mehmeti dhe zoti Deda i përkasin aktor, për janë të fushave të tjere. Zoti Belind Këlliçi, që jeshtë, në fakt janë dy politikanë dhe dy ish kryetarë të Forumit Tironor të Partisë Demokratike që i përkasin gjeneratës së re të politikanëve në Partinë Demokratike të cilët e kanë shprehur ambicien, por dhe kanë dorëzuar dokumentacionin përkatës për të marrë pjesë në zgjedhjet ose në primaret e datës 14-or për të garuar nëse do të jenë kandidati. Zoti Ali Mehmeti në fakt është përfolur dhe nuk e ka mohuar kandidimin prej disa javësh dhe pritet që të jetë kandidat edhe pse ende zyrtarisht nuk e ka dorëzuar dokumentacionin. Po ashtu dhe zoti Deda i cili ishte përfolur më herë dhe me anë të një postimi të pak ditëve më parë në rrjetet sociale ka konfirmuar në një farë mënyrë që edhe ai pritet që të marrë pjesë në primare, pra do të jetë një garë katërshe mes katër personaliteteve, pak a shumë me profile të ndryshme, pasi nëse zoti Këlliçi dhe zoti Bogdani janë politikan, por gjatë viteve të fundit kanë mbajtur një staturë ndryshe. Zoti Këlliçi shumë më aktiv dhe i deklaruar që në fillim pro zotit Berisha në lëvizjen brenda Partisë Demokratike, ndërsa zoti Bogdani ka qenë më i distancuar dhe le të themi ka ruajtur më shumë e ekuilibrat brenda demokratëve. Dy personalitetet e tjera janë krejtësisht le të themi të ndryshëm, pasi njëri është mjek epidemiolog që gjatë 3 viteve të fundit e kemi ndjekur shumë me këshillat kundër koronavirusit, ndërsa zoti Deda është aktor tashmë i njohur prej gati 20 vitesh dhe do të jetë sprova e tij e parë politike.